Dashurin fake, dashurin fake e ke, dashurin fake, hiç në dashuri s'je, je thjesht gënjeshtare, ta jo pjesë e gënjeshtare, e ke përdore në lojë, ti raportin tem, shoqnor që e kam pas me ty e ke shkel me kom, prej asaj bisedes që ke pas atje në qep. Mu, marrën kishar me pas ba gjo, besom. Mërë Klotja, a ti për një me për menën që e kom për loja? Mu, une nuk të më interesu heq, a i të e kuptu, ti Atë a pse do me vazhdon e besu? përdore në lojë? Ti Pse a- vazhdon e lun me atë pjesë? Që ata Jo. ti je tu bë, ti je tu vazhdu, je tu e përdor e në lojë. Edhe sot je të bë. Prap thaj kam me dhon çelsin tjetër. Prap fol për puthjen. Prap rrin tu ju thon krejve ju nuk e dini shumë sene. Çdo gjë Po qa je me të bo bë në shtatë? për lojë. Ti ke jep hapësirën. Unë të kam dhënë hapësirën. Nuk Ata pas kam dhënë hapësirën, po që ti ja u ke thon ju. Nuk e di. Faji jem, a di çka Nuk e është? di. Me ty. Faji Raport jem- shoqënor Faji nuk u dash me jam pas. O, faji jam o, që u dasht me nalë vetën është, mos me kriju pëlqim, e me kalu në dashni, ose qa do koft, Jo, ti sa jam super e dashuruar. qa do koft, Super e dashuruar. Hej, super e dashuruar. Bravo. Te. Bravo. Tu je super e dashuruar. Po E sjellja jote dëshmon super dashurinë Mu tënde. opsion nuk më ki as mrena, as jashtë. Çka thaj? Okej, mu opsion nuk më ki as mrena, as jashtë. Ato e ki të sigurume, Qa jo normal, s'djeg se ty? i keni bo planet për jashtë. Mu Kush po më ka m'dhimet- bo planet për Mu jashtë? po m'dhimet ajo. Kush ka bo Sinqerisht planet po për m'dhimet jashtë? ajo. Kush ka bo planet për Ajo, jashtë? ajo zemra jashtë. Far plani ka bo unë për Ajo zemra jashtë? jashtë po m'dhimet kur t'ju sheh juve dyve, si idiota, me një shtrat. Besom ne. Si ke bo ti me Tonin? Besom Paktën ne. mu s'm ka Unë akuzuar Eliona single, që kam I bërë në single. shtrat, po ti e Toni keni Single. bo. Single din Ti e Toni. akon. Single din akon. Ti e Toni, në Arjan Single din akon. Ka akuzu djalit, ka thonë pse nuk tregon që kena bërë në Arjan. Djalit ka akuzu, jo une. Me që po përmen mu si idiot në shtrat me Elionën mu. Hajde, do me lujt luj, mos tani, pasha zotin gati më ki. Une sa jam kanë i mirë me ty, di me kanë edhe shumë i keq. Qa, banu nervoz. Hop. Jo, ato e pona kështu për qefi, se s'është nervoz. Bye. Ti një reagimet unë ty. Bye. Ti një unë Ti reagimet. mu jashtë së në më qatë prej vetës, kur, Ti ja. never. Ti ja. Never. Unë ta kam bo, sa Kamerat herë, janë edhe sa së më herë. intereson. Hajde zemër, kur të baj Kamerat janë Unë ti edhe nuk je nuk opsion për mu, ti nuk je opsion për mu. intereson. Kur ta baj Bugattin, ta Bye. shkruaj edhe unë një mesazh, Bye. okay? Se më duhet Bugatti Bye. për me kanë opsion për ty. Bye. Duhet Bugatti për me kanë opsion për ty. Normal. Okej. Normal. Qysh të mendon ti? Qa me bo, kur jam Se ti lidhur me vlerat e Indrin, një njeriu ti ke kur me- shkel. kur E ke jam shkel lidh- shokin, personin më të afër këtu e ke shkel. Je Bugatti tall do të me me pas ta, për mu lidh je me tall mua. me ta për loj. Bugatti ti do të me pas për mu lidh me mua. Realisht ti po thu unë nuk kam opsion për ty, me ty jashtë nuk merrem. Se ti si pas ke qa po nën kupton ky sen, se unë mas pari as nuk ti di ty kushtet financiare, as sa nuk di për ty djale. Ti po menon që unë di naj sen për ty jashtë? a? Se di unë ti ke thonë që din gjithçka për mu. Hmm? Ti ke thonë. Ke shkel raportin shoqënor mënyrën më Marrë të do të me flliq. tarë për atë fjali që e tha. Ka fjali e? Do të me pas Nuk Bugatti, është me për me ngacmu, pas bre. opsion. Po ti Okej. tha unë nuk jam opsion për ty. Unë jam Benita Zena. Benita Zena me Klodin jashtë prej bigut nuk merret. Normal, se E ki ke thonë status. ti. No, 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 Ki se ke status. thonë kur për atë arsye. Ki Ti ke status. thonë, a din unë kush jam? Ki A din mu status. kush më shkruan? Ki status. A din mu kush Ki më shkruan? status. A din mu kush më shkruan? A di unë kush jam jashtë? Ki status, Qa është? ki Kur ti e lidhje. mbi vlerëson veten, nën vlerëson personin që ke përballë. Kjo është Benita Zena, që ti mund ke shkel jo vetëm vlerat, e më ke nën vlerësu si person. Prej momentit që ti thu, unë me një si ti s'isha marr kur A jashtë. di qa më tha që tash? Jashtë tha unë tha do të me pas Bugatti për me kanë opsioni atë. Nuk, ky Ngacmova. mendimi tina. Por, Hyge e folit vërtetën, edhe unë po ta them vërtetën, se ma mirë si ti, këta dy s'ka qef me pa. Si njeri, si lojtar nuk tha. Edhe si lojtar. Jo, Hygerta tha si njeri, jo si lojtar. A, s'ki qef me pa si lojtar? Lese pika keq ajo. A, që u prek, hajde ta shti kanë zemer, hajde se ti kanë zemer, kur ti më mësu do fjalë nuk vjen. Se ja nise, the sot, unë e kam u bë kundërshtarja jote, unë e të kallzoj ty, prap ja nise me plas bomba, Bye. Chelsea, ta jap Bye. Chelsea.